Mergim Faracaku i moshës 26 vjeqë nga Trushi ka humë bërjetë në aksidenti tragjik që ndodhi në kërë bushat para drejtë kënë e ditës së premte. A i ka qënë duke lëtuar në autoveturën Volkswagen me targa aa 829 gg që të jetoj nga djali tezi se ti armend për vizin 21 vjeqë me banim në bushat. Ata autonin në dretim të shkodrës ndërko që autovetura ka dal nga rruga duke përplasur me një shtut betonin në hyrjen e një ndërtese dhe ka vijuar sërish përplasin ma anën tjetër të ksaj hyrje ku është këthyre në dretim të lejshës. Aksidenti ka qënë fatal për Feracakun, të cilit i ka kushtuar jetën, ndërsa për vizi ka marë plak të rënda dhe është dërguar në spitalin rajonal të shkodrës. Forcat e policisë rrugore në vëndin e njëjarjes dhe urgenca mjekësore nuk kanë mundur të nxjerrin nga autovetura trupin e Feracakut për shkak të dëmtimit që kishte marrë automjeti nga përplaset e rënda. Në këtë kushte kanë ndërhyer forca zarfikse, të cilat bën të mundur nxjerrjen e kufomës pas 30 minutash. Fillimisht ato përdorën mjete elektrike në autoveturën e aksidentit, duke prerë strukturën metalike që ishte deformuar nga goditja, pasi nuk ishin mundësi tjetër veprimi. Në këto momente kam beritur autoambulanca e dytë e cila mori kufomen për të dërguar në morgun e spitalit rejnal të shkodrës. E gjitha kjo sken tragjike ka zhatur 25 minuta, e ndjekur edhe nga banor të zonës të trishtuar e me dhimbje për aksidentin tragjik që i mori jetën një të riu dhe plagosi rënd një tjetër. Ashtu si edhe në rastet e tjera më aksidente, inspektorët e policisë rrugora u tërhecin vëmëndjën drejtuës të automjeteve që të jenë të vëmëndshëm në zbatimin e regulave të qarkullimit, pasi zbatimi i këtyre regulave është kushti kërësor për shmangin aksidenteve dhe të nxarjeve tragjike që ato sielin.